Përveç kocës që shtojmë, domethënë te trupi i nofullës, më shpjegu atë pacienta pa. Ma lehtë, është edhe sinusi. Shpesh sinusi është poshtë, momentin që nxirret dëm prapë një kohë gjatë. Sinusi janë hapësira tona nazale, ku nxehet ajri, edhe ajri, momentin që nuk ka dëm që e mam kocken, ajri e resorbon kocken poshtë. Edhe shpesh nuk kemi kocë për implante. Po për këta ka zgjidhje, domethënë është sinus left, e çojmë më kozën e sinusit po, lart. Po flet për këtë pjesën këtu? Për sinus, për maksilën, për nofullën e sipërme. Okej. Ku janë sinus paranazal. Mhm. Edhe e çojmë më kozën lart, që quhet ngritje e sinusit, sinus left anglisht. E shtojmë kockën, e mbyllim, i vendosim implant. Pastaj është shumë e zgjithshme. Pa funksionojnë normal, nuk i kanë më asnjë problem. Vetëm këtë rast nuk mujmë nga kumë një herë, po duhet presim. Një herë me shëru. Po 4 muaj gjysë deri në 6 muaj. Deri në 6 muaj. Po, se momentin që nuk kemi kockë mjaft poshtë për retencion primar të implanteve, retencioni primar implanteve është kur futet implanti kockë, duhet të futet me fort 35 newton, nëse dën me vendos korore. Okej. Okay. Do të thonë këtë rast jo, se s'kemi mjaft kockë. Ata edhe peshtojmë.